Përfaqësuesit e familjarëve të personave të pagjetur nuk presin shumë nga marrëveshja arritur më 2 maj në Bruxelles rreth kësaj çështje. Sipas tyre, gjetja e më të dashurve të tyre nuk mund të bëhet nga politika dhe se disa herë ka pasur marrëveshje, por jo rezultate. Megjithatë, ata shpresojnë që të paktën ky dakordim do të zhbllokojë punën për gjetjen e të gjitha tyrve që ende nuk u dihet fati. Për ne familjarët ende është e mjegullume. Fillohet të flasin politikajt vetëm për politikë, të cilët aty ne u konvenon çka do të thot të preç që 25 vjet pa përgjegje edhe 1621 person. Është shumë e vështirë si një antar familje të flisni për një marrëveshje politike, sepse kjo është marrëveshje politike, ndoshta ka për të zhbllokuar ndërprerjen e fundit të kërkuarit të pagjeturvi, për të pagjeturve, sepse jemi dëshmitarë që në dy vitet e fundit nuk është mbajtur asnjë takim, asnjë avancim, asnjë zhvarrosje, asnjë lloj informate, çdo gjë që është nënshkruar tani më. Pra me 2 maj të gjitha këto ishin vetë të nënshkruara dhe të dakorduara në kuadër të grupit punues ku kryesues ishte Komisioni ndërkombëtar për të zhdukurit dhe të gjitha këto pikë në atë kohë ishin shqyrtuar dhe të gjitha këto ishin nënshkruar. Ata patën kritika për të dy qeverit, por edhe për ndërkombëtarët për politizim të kësaj çështje të ndjeshme e të dhimbshme për ta. Sipas tyre, me këtë çështje duhet të punojë shkenca dhe humaniteti, sepse politika po e përdor atë për interesa të vetat.